Përshëndetje fëmijë. Sot do të fillojmë ciklin e parë të serive si ti mësojmë fëmijëve tan matematikën edhe nëpërmjet teksteve hyjnore. Ku ne do të njihemi me histori kuranore dhe ato profetike. Dhe pa humbur kohë, le të fillojmë me ushtrimin e parë. Zoti i madhëruar thot në Kur'an: Ata që shpenzojnë pasurinë e vet në rrugë të Allahut, i shëmbëllejnë atij që mbjell një kokër, nga e cila dalin 7 kallinj, ku secili kallij ka nga 100 kokra. Allahu ja shton shpërblimin edhe më tepër kujt të dëshirojë. Allahu është mirëbërës, i madh dhe i gjithdijshëm. Pyetja. Fëmijë, sa kokra mbin nga kokra e parë? Përgjigja është 7 kokra herë 100 kokra e barabart me 700 kokra. Pra, 7 herë 100 e barabart me 700. Ky ishte dhe ushtrimi i parë. Bashk, ne do të shihemi sërish në seri të reja, duke mësuar ushtrime dhe histori kuranore. Paqja e Zotit qoftë mbi ju fëmijë. Fëmia, besimi, matematika. Fëmia, besimi, matematika.